Aktualisht situata vazhdon të mbetet serioze për sa i përket komunave apo njësive administrative Gurizi dhe konkretisht fshati Kuq, vazhdon të mbetet serioze në disa lagje të qytetit, Ajasëm apo Baçalek, ku prezenca ujit edhe në godina tashma është shumë rëndësishme, konsistente, ashtu siç është situatë e vështirë edhe në zonën nën Shkodrës, në njësinë administrative anë Malit, konkretisht në fshatin Obot, ku ka një prezencë të theksuar ujit, aktualisht rruga që lidh fshatin Obot me rrugën kryesore është 70 cm nën ujë dhe mund të hynë vetëm mjetet e larta të ushtrisë. Dhe informacionet e fundit më thonë që edhe situata në fshatin Shqirq të komunës Dajq është në përketësim dhe uji po vërshon në zonën e nën Shkodrës. Të gjitha këto shtoktu edhe izolimin të pa precedent të Shkodrës nga rrëzimi i urës vjetër të bunës si rezultat i vërshimit të ujit nga hapja e portave të hidrocentralit dhe rrezikimi serioz i urës ekzistente të Baçalekut kanë sjell një situatë ekstremisht të vështirë për banorët e Shkodrës si asnjëherë më parë, pra është një situatë pa precedent në një kohë rekord. Qytetarët e bashkisë tonë u gjendën të izoluar dhe në rrezik serios për jetën dhe pronat e tyre. Ne do të kemi mundësinë të komunikojmë në mënyrë të vazhdueshme dhe të aggjornojmë situatën në kohë reale. Duhet të theksoj faktin që Bashkia Shkodër është gjetur krejtësisht pa as edhe më të voglin informacion për sa i përket rrezikut të kësaj përmytje. Nuk kemi pas asnjë informacion edhe për hapjen e portave të hidrocentraleve, gjë e cila ka përkeqësuar thellësisht situatën dhe po do të kishte mjaftuar vetëm pak informacion dhe komunikim normal me institucionin e Bashkisë Shkodër për t'i dhënë mundësi jo vetëm institucionit ton për t'i arnimë banorëve të këtyre zonave, por edhe atyre vetë për të marrë masat e nevojshme individuale për të shmangë një situatë të tillë.